Tatimet kanë nisur vizitat fiskale të bizneset e ish-blokut të paralajmëruara në fundjavë nga Ministri i Financave Arben Ahmetaj. Janë rreth 1000 bizneset të kësaj zone, subjektet të mëdha që deri më tani kanë paguar taksa si të vegjël, të cilët do të riklasifikohen. Burime nga Drejtoria Përgjithshme e Tatimeve bëjnë të ditur se në fazën e parë të aksionit anti-informalitet u mor informacion për shmangin nga taksat që bënin bizneset e kësaj zone. Përveç kontroleve në teren nga tatimorët, të dhëna grumbulluan nga volumi librave të shitjeve dhe blerjeve, kasave fiskale dhe lëshimi kuponëve tatimor, si dhe deklaratat vjetore të dorëzuara nga këta tatim pagues. Burimet e mësipërme shpjegojnë se gjatë vizitave fiskale, inspektorët do diskutojnë me këto biznese për gjetjet e tyre dhe më pas do të ripunojnë të dhënat. Tatimet deklarojnë se për çdo riklasifikim që do të bëhet, bizneset do të njoftohen paraprakisht.